Valan. O Musafir, ka gjetë. Gëzoh? Po ku më gëzohet, jo, lem se tu të kallëzu, kesh, çam ka gjetë, mu çam ka gjetë. Pse, që të ka gjetë, që të soj her? Më thiri shukria, dje sa bolle, dhe hajde po unë flia. Se si zanote, kena sa erë qesë unë flia, në e throsëm një nga tjetërin qështo. Ty bo në shkëva, po me nejtë nuk nejta shumë. Nejta sa qiti shukria flin, se hangrëm një tru fli, i pinëm një 5 gjashqoja, e bënëm një 2-13 mua abete, ja ka zuva një 5 rneqe, që kash nuk nejta shumë. Edhe u ktheva të shpia. Kur u ktheva, ishkën pas të rrua dhe ishkën pas nolë rrima, hina mrena ta iri shtreq aty edhe kish pas zizni qiri. Veq e ka qukry që shto tha, oj e ngrena dreqit, ku ki e deri tash. Paloj thasht e shukria kesh. E ke mjel qatë dhia, qa ke boa. Që thash përshka, e ja ku morë qirin të ahirit edhe jom shku e drejt të dhia, se ja ku më qelë deri një mimrena, tja ka njës dhia të bërtit. Thash qa ki mëri që pa bërtet, për nomi nuk u bote, shukria kesh nejta, qa ki e që e bo nervëz kështë. Edhe me kështyra lëhal faj nuk pa dëlloj, se ndu e ka posë voktin me mjelisht bosa oti shtoti akshomit. Për nej se mërra këfen edhe ungja, me ja po gjitë që shjo këshin bo. Që të diqysh që shtë sikrit e gullë, e jetë gullës për të mënere, që ashtë se ma të bëtëra diqysh. Pa edhe këmë qitë këfen që të fërst, ma sholla i këft me dy here o më shtose. Edhe jëmë këthy, ku ku e këmë paslon qirin që të e këthy qire, koha kolë koshta, më zë ma keqë për muë. Jo, ja dhe ma zi u kalë, hajmë me detajt, ja ka njësë dhija të bërti, me në zekëm zgjedhë diqysh, edhe qështu e ngresha, e beki, unë e ngreja, njësë, dhe keme dollë kushish për jashtë, e kumë qitë derën, të kumë gjuhe për jashtë, atje, u shu dollë pa men, kryo shkulli vodhit e pështë, u ktheva, thashtë të marrë tosin e, ku ka konë tu kolë, ori, floka e shkëjke, ju më gjuhë si rambo, qështu si ata për tjerat, hop, parot, të kumë koptosin, u vlu pak veç, hajtë se kësën, zonë, nuk e gojle. Kër të dollë të ahiri të mëqyrë nën mu, shumë atjet ja ka njës të bërtit, aj bërtit, one bërtit, jëndollë thëmija të bërtit, të orë shukria të bërtit, jëndollë këshia të bërtit, veç kër të orë dhë këfuri. Tha, dalë e kina qitë pikë, tha, që të thë ne morëm në mbrojtje, tha, shfar mbrojtje mëre, kënë nuk e këfini kësëves, kështë orë i jem që u kolë, na ta e nërë dhe 50 kjerë e tjera u dollë një djoli ri, tha, aj hol, tha, pse ke dhe zjermin e një mojtë, të tha, se unë i këm rezervu dë guma, tha, shvala e kësik edhe ti edhe gumat e tu, Allah i lajde që ti edhe kalë edhe mazi, këtu e paske gabu veni, nuk ka këtu veni një mojtë, po këtu i thëjnë lapashtic. Po, në qatë ta, nuk e di se qysh veç u orë që të tahirit mu ka ngërë mua, ajtë, ja ka njës të më gotit të më rejtë, ja këmë gjitë në që të përrypi, e lë shumë kom të ronë dygojtë. Po edhe ma ka bo, tha, eh, ta këmë, jë, e t'jë mikë, t'jë minut. Të orë tahiri mas me e të ka hjekë rrypin, t'jë nërë këjtë katuni mas tahirit, thënë, oh, hajde se u kolë ambasoda e Shqipnis. Thash më jo më në ambasoda e Shqipnis, ohri jem u kolë, oh, valoj, thënë ambasoda e Shqipnis, thash më këftë, ohri jem ambasoda e Shqipnis, tahiri jem është ambasadarë. Valen, në këftë që ka që kalaj me maru ambasod, për shkoj për maraj edhe unë njëtë Kosovës. Uri me të të morsin. Uje lullën për nesë, ta hirë e di që s'ta vjenë. Falim njërës shumë. E, mëre, ta hirë, që? Që që është dhëtë me mojtë gruën, që? Më s'harën edhe jërë.